Një petë kemi bërë. Po. Hm? Po e ndërruar. Do me thënë me dy petë. Unë po e bëjë si që bënë ju. Po. Në regullë. Shumë mirë. Atëre, kemi vendosur të brëndshmet në tigan. Me qepën. Me qepën, po. Me pakoris. Mm-hmm. Edhe me pakoris. Po, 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 që po ka vërdisën. Këtë të da i lëngu ashtu. Po, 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 shumë mirë. Mirë, mirë. Ashtë një byrek shumë i mirë në fakt. Po më bënë përshqypje interesant, po më bënë shumë përshqypje si ishte mundur që nuk përdor një erza. Ne zakonisht, praktikisht, i... Me gjithë të ne sot të përdorim edhe pak erza, me që... Jo, unë kam ardhur këtu që të provoj, apo të bëj me dije, të gjitha ata që na ndjekin, që... Ose më mi të them, gatimet që përgatiten këtu. Po. Se nuk dua të bëj asnjë ndryrje, nuk kam arsye. Secila krajin ka mënyrën e vet. Po. Apo çdo zonë shtëpie ka mënyrën e vet. Mënyra e gatimit të le ta themi, le ta themi. Mirë. E kemi lëm pra ato të zihej. Po, ajo është në momentet e fundit. Pasi është skuqur qepa. Po, skuqur qepa, jemi nxjerrë të brëndshmet e qingjit. Po, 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 po. Edhe ne bëjmë në fakt një byrek të tillë. Me të brëndshmet, po unë i hedhe erza. I hedhe erza. Piperin e zi, pak fare dhjozëm e kam qef. Po, edhe, po. Ju e keni këtë në energjikun këtu të freskët. Të freskët, në energjik këtu ka bol, do më thonë, edhe këtu dhe lulishtja i me të dash, do më thonë, kejnë energjik, do më thonë. Do më leo është i mua ta hedhë kështu atjetë? Me knajqësi, në është të është me gjithmen. Se i këputa atje në bache? Me knajqësi, ta hedhë. Jo, është me gjithmen i në në gjikë i freskë, këtë e FMV. Edhe pak të petë të zi, po. Da e ti majnë qikë një edhe këtu. Këtë e stu me, oso. Ja edhe mi qikë, sepse brumi në qëndroj, e kemi lënë edhe erdi shumë mirë. Po, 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 po. Da që unë e bëra si pas të zonjës, lullit. Këta e hapim me mjedh, por e hapim edhe me një seshte. Edhe me një seshte, po. Edhe me një seshte. Shumir. Ta shi ndërko që të përgatisim dhe këtë pet, do të nabi edhe përgatitja, sa që në kemi bërë, gati... Sa që në kemi bërë të prushi, dhe më thonë, se duhet të prushi, që t'ja vem byrekut. Mesnikës, si që themi ne më mirë. Po. Se mos t'ja ndryshojmë emrin, si që... Jo, nuk t'ja ndryshojmë emrin, nasi mënyrë. Mesnike. Nasi mënyrë. Shumë e. Mirë. Jemi pas byrekut, kemi menduar që, si pas shefit Mirit, që të përgatisim dhe një tavë tjetër, që e bëjmë këtu në restorantin tuaj, ja? Me tavë spinaqin. Por, ta shti me mishin e viqit, jo po, me mishin e qingjit. Jo, me mishin e viqit, dhe më thonë. Tavën e spinaqit, faktika e bëjmë me mishin e viqit, edhe me kofshën e viqit. Po bëni goxha që ratë mira juve të vërtet. Ta thonë të drejtën, ne mundohemi, po themi që edhe njerëzit nuk vinë kotë. Se njerëzit mund vinë një herë, dy për miqësi, dhe më thonë, nëse... Po, pa tjetër ashtu është. Një diçkave që ne mund të servirim në trejezë, duke pëlqenë... Po, ashtu është. Nuk vinë, atë kuptonë. Miropafshim. Miropafshim, normal. Për miqësi, vjet një herë, dy, të miri. Po, po, ashtu është, vërtet. Gjërat janë të ndara. Tani unë besoj e bëra dhe Luli do jetë dakord me këtë gjë. Absolutisht që po, absolutisht që po. Edhe ty të lumshin duar. Sepse peta nuk duhet dhe fare hollë, ëh? Jo, absolutisht, jo. Do të keni çikat të të. Po, është një brum i cili është ndarë në dy pjesë dhe është bërë si lakror që Po, si lakror. Po. Da, do ta shikojmë, domethënë se si. Këtu i thoni byrek. Si thonë? Saj që ne jemi duke të katuar apo katuar, i themi mesnike. Po pra, mesnik. Mesnik. Ah, mesnik. Mesnik, po, i themi ne të bëhon. Se mas naj ka disa loj bireke, se kipër është... Po pa tjetë. Bireku me qumës, bireku vetu me qepë, të bëhon. Bireku me spinaq, po ato dhe bireku me spinaq, me thonë drejtën. Po me lakrat e gra, bëni me lakrat e gra, me hiskëll, të më thonë që bëj me hiskëll. Ta bëm këtu atje? Se është pak me madhe. Nja, kur kemi. E kemi gati se hodha petën unë, Luli. Gati, kjellë Luli. Te falenderoj shumë, Luli. Je shumë nderuar, të lumë shinduar. Shumë falenderit. Luli, mirja me petën.
Shkëlqishëm. Në rregull. Atëherë kjo është për ta ngrënë kështu më lut. Mirë. Hedhim dhe këtë këtu. Do ta hedhë në hanë me qëse si pëlqejnë juve. Tani... I kemi hëllë dhe pak piper të zi. Tani sot, do më thonë, mua më dha edhe im... Tu bërë ndërryrje, në? Edhe im dim tjetë, se me dimo... Bërë ndërryrje, në? Do e pravosh, të shojmë. Absolutisht, absolutisht. Edhe shë më thuash. Me ndimo dhe ti të guzhina, do më thonë... E gjithë të zë të të falim derit. Po, do shkëmbejmë eksperiencë, ma. Po, absolutisht, absolutisht, absolutisht. Neve gratë kemi zakon. Absolutisht, po. Po, bisedojmë tak, e marim ato qarë... Po. Shumë mirë. Shkëlqyshëm. U bë dhe kjo. Ne hapim tani, ha? Shiko dhe piperi zi ka dhoni që ka pëm duket mua. Mos më duket mua? Jo, i ka dhoni, i ka dhoni atë aromë. Atëhere, do hedhim dhe petën tjetër. Këtu në brendësi. Më korrigjo, po të bëjmë në gabim, ha? Se do t'a bëjmë original si e bëni ju. Yes, e bëni kështu edhe, ha? A njëjta. Në, në rregull. O, ti me vodhe zanotin mua, ti me... Shumë bukur kjo. Ti me vodhe zanotin mua. Se vodhe zanotin, ha? Se ne faktikisht e kemi të vështirë, me shitë zanotin, nuk e shesim. Jo, mo jo, se nuk t'a vjetë zanotin unë. Po, edhe ne këshu e bëjmë. Po, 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 mi me vjetë, ani kima vodhe, këshu do thuash ti, këtë do thuash. Këshu i këtena, po drejtë? Drejtë, drejtë këshu? A, këshu, mje, mje, në regullë. Mirë, ti bëjmë si nga thotë zonja Lulli. Falem derit. Edhe pak këtu, apo jo? Po, po, po. Se ti më mbure mua, ti më the mua që i bëj petut vetë edhe mile mua petut. Jo, unë faktikisht i vetë i bëj, pa edhe ti kishe dëshirë edhe thash më ndimo pak mua. Mos e apërshqepin, në? Mos e apërshqepin, misafirën si ti the mikes. E kemi në regu, mos e olla shumë vaj. Jo, absolut, të mom, normal, se ka... Tani, kjo të avdo shkoj në saq. Në saq. Shumë bukur. Bukur shumë. Tani duhet... Atere, shef miri thot që, ne, do ham të byrek, do ta shiojmë, po thot do meni dhe me vete. A mundet që t'majmë me vete nga kjo tavë? Po, bëjmë edhe një tavë tjetër. Se bëjsh a ka. Shef miri thot, basi të piqet kjo byreku, mesniku, thot që do ta provoni, do ta hani ju, do t'meni dhe me vete. Po nga del neve kjo, që t'majmë dhe me vete. Po do kemi plot edhe gjëra tjera. Kjo do në besi për të marrë me vete, do të kemi edhe gjëra tjera. Se bëj shaka, bëj shaka. Faleminderit shumë. Je shumë e mirë, je shumë e nderuar. Shkëmbimi i eksperiencës më pëlqen shumë. Sidomos tu në rrethinat e Tiranës. Absolutisht, që bëjmë mund. Në qoftë se gatuajm shumë gjëra, po me thënë të drejtë, Shqipëria mesme ka disa të veçanta. Po. Të veçanta. Po, me thonë drejtë. E thash mirë? E thash shumë mirë. Jo se e themi ne vetë, po neve na e thonë. Jo se e themi vetë, dhe zdoj ri për vetën. Atere, këtë e japim zonjës Lulli të aqoj në saq. Dhe do përgatitemi për një pjatë tjetër. Që sa të regulojmë dhe vëndin e punës, ne do të bëjmë një tavë me spinaqë. Mish viqi dhe spinaq. Mish viqi dhe spinaq. Mua më pëlqejnë shumë pjata që po bëni juve këtu. Faleminderit. Këto janë të recetës të... Këto janë të recetës të restorantit. Edhe këto janë të përditshmet. Këto janë të përvitshmet, kërë thonë gjithë vitit edhe të përditshmet. Shumë bukur. Mirë, në regu. Gjërat bio. Po, mirë, shumë mirë. Do kalëm një tavë tjetër që përgatitet po në të restorant. Tavën me spinaqë. Po. Dhe me mishin e viqit. Tava me spinaq, edhe me mish viqi. Po, mishin e viqit. Mishin e viqit e kemi vendosur për të zier. Ashtu ka u zier mishin e viqit. Edhe orizin pak. Me pak oriz. Se është dhe me oriz. Ta shojmë. Haj. Dakor. Shojmë të vazhdojmë me spinaq. Po, po. Këtu erdi dhe porosia, duan pajdaqe. Po, njerëzit pajdaqe, mishin, gjithë dhe onë porosit që... Po, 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 po. Ashtë orari që fillon edhe puna. Vëndi që mund të vishtë ashtë mish shishëm. Po, të mund dhe mishin. Në forma nga më të ndryshmet. Po. Shumë mirë, urdram se ti kam përgati. Falim derit, e ndërruar zojo Lepta.
Sot po me letësoni edhe punën, po me dimoni edhe juve. Unë, veç kësaj që jemi bashku, që në, si të thuash, na mi prite, po unë do iki shumë e lumtur sot, se ka marrë një kompliment që deri më sot s'ma ka dhënë askushi. Dëgjon? Po. Kështu që... Jo, faktike, është diçka që... Je shumë e majmi, je shumë e nderuar, je shumë e mrekullueshme. Kështu që... Veç këtyre gatimeve që ne pam këtu të veçanta, edhe... është diçka e veçantë kur merr dhe një kompliment. Absolutisht. Më falenderoj shumë. Shumë të falenderoj. Në regull, ja dhe spinaqin e kemi gati, ndërkohë kemi vendosur mishin është ka udisur nga zonja Luli dhe pastaj është shtuar dhe orizi. Gati do ta hojmë me këtë tavë, domethënë. Po. Dhe tani spinaqi do kalojmë tenxhere? Po, absolutisht që po. Ku është mishi, ha? Po. Do kaloj, mirë. Po, thot Luli. Po. Jo, shumë. Luli thot po, se thot kamerat mos i hiki radhe punës edhe dhe më thot po. Po, pa tjetër, asus. Luli e ka me inteligencë të punë, do më thonë, dhe Luli që... Shumë mirë. Për lusë që punon vetë, do është i janë vizë, do më themin e shkëllqyshme e shtëpizë vetë, pa ka edhe 15 vite e këtë në restorantin tim, do më thonë, që jep rendiment të shkëllqyërë. E, nuk është e lehtë ta thot pronari këtë gjë. Jo, sinqerisht, u i themi ne Tiranëzit të themi kështu, kem një folihakun. Folihakun, ashtu. Do thonë të drejtën. Është e vërtetë. Mirë, mbaruam dhe këto, në rregull, heqim, dhe do t'i japim Lulit për t'i hedhur në tenxhere. Po. Në rregull. Ja dhe një tavë, tavë cila do t'jetë në furrë apo në... Kjo është në furrë, domethënë, do të kapërcisë në furrë me spinaqin, domethënë. Po, shumë bukur. Ja dhe një tavë tjetër të cilat ne do t'i shohim të gjitha të përfunduara në tryezë këtë punë të mrekullueshme që kemi bërë. Për të gjitha ta, të cilët, sa po kanë ardhur këtu në rubrikën tonë, rubrikën e kuzhinës, në report televizion, dhe janë kurios të dinë ku jemi ne, ku kemi ardhur, dhe çfarë po gatuajmë. Kemi ardhur në IB, në njësi administrative Bërzhit, në IB, fshatin IB, tek restoranti Mirit. Restorant Kashta. Ka në një histori kjo Kashta? Apo? Këtu tani ka një histori që dëbon për të shiku, se këtu që kanë thuj që ne Kashta këtu. Po pra. Këtu s'ka zgjë me Kasht. Po pra, se këtu keni tulla, keni pemra, keni... Këtu s'ka zgjë me Kasht, dëbon është komplet me tull. Po, pse është Kasht? Këtu kur është hap restoranti në 97-ën, që kom hapë bashkë me vlajnë tim, e kemi hapër vetu me kaloma. A e pra, pra ndaj kam betu kjo. Vetu me kaloma, me hasra largë. Po, pra. E mbuluar komplet me hasra, me kaloma do onë, edhe gjithë njerëzit... Edhe ju vendosën. Jo, ja vendosën njerëzit, do më dhe nuk ja vendosën ne. A shua? Ne te kashta, ne u mundu me i nëru edhe një emrë kure bo me tull, do më thonë, nuk ju nëru do, se njerëzit thoshe që përsëri jemi te kashta. Mirë, edhe ka po ne si do vim, te kashta? Te kashta të Miri. Absolutisht po, te kashta. Bukur, në IB. Pra jemi këtu, kemi përgatitur si recetë të parë, mishin e qingjit në hellë. Vetëm është kriposur, ka kaluar në hellë dhe është vendosur mbi prushin që ka ndezur shef Miri. Veç kësaj kemi përgatitur dhe një byrek, apo mesnik. Që i thonë këte nga kjo krajinë, me të brëndshmet e qingjit. Duke kaudisur qepën, pastaj kemi shtuar pjesët e brëndshme të grira ato, pas si kanë zier njerë, pa. Dhe kemi shtuar dhe pak oris, por, bëra dhe unë një ndëryrje, kemi shtuar piper në zi dhe pak në në gjikë. Në në gjikë. Në në gjikë, nga që e pe këtu të pëlqio në në gjikë i freskë. Po, këtu e morë në bache. Por që ne do të shiojmë së bashku dhe do të mjapësh mendimin nëse më mirë është pa gjëfare, pa erza, apo kjo erza është të shijet? Do të shikojmë se kemi bo pjesë me erza dhe pjesë pa erza. Do të shikojmë edhe këtë pjesë. Mirë. Jemi duke përfunduar të dashur miq, të gjithë ju që sa po keni ardhur këtu në rubrikën tonë, jemi duke përfunduar me një pjatë tjetër apo recetë tjetër, që është receta e këti restoranti me spinaq, mish viçi me spinaq. Edhe kjo është interesante. Shumë interesant. Ne i gatuam në tenxhere, që është e vërteta.
edhe unë e praktikoj, shpesherë, në tenxherë me mishin e viçit. Po ti i bërë copat më të vogla, ne i bërë copat i shikim të më dha. Unë edhe unë e bëj me tavë balte. Ne i bërë në tenxherë. Ne i bërë në tenxherë, unë e bëj në tavë balte. Unë e bëj në tavë balte. Kjo duhet bëjt shumë e shishme në fakt. Shumë, shumë e shishme. I hedhe pak fare orizë. Po, absolutisht. I hedhe pak që të titi dhe ato lëngun dhe më thonë të spinaqë. Kjo është qëllimi. Kjo, normal. Që vetëm ka kjo hidhet ajo pak orizë. Po pra, po. Mirë, ne do të shikojmë të gjitha këto së bashku. Me gjithë bisedën shumë të këndshme, Shef Miri, që bëmë së bashku, do të shojmë në Tryezë. Edhe ti shiojmë ato. Të falenderoj shumë. Absolutisht, jenë ndërruar. Falenderoj. Qëndroni me ne, të dashur miq, të shojmë pjatat e përfunduara. Dashur, erdhëm në fund të rubrikës tonë, duke ju treguar ju se çfarë është gatuar në këtë restorant dhe çfarë gatuhet nga dita në ditë. Nëse ju do të vini të drekoni këtu në këtë njësinë e Bërzhitës, në fshatin Ib, në këtë restorant që i ka mbetur emri Kasha me Shef Mirin, ju do t'i gjeni këto pjata që ne gatuam sot. Shef Miri, ne të falenderojmë shumë. Falenderoj edhe juve. Për këtë punë të mrekullueshme që bëni, ju urojmë suksese gjithmonë. Falenderit, rrofsh. Dhe me këto pjata të këndshme që ju gatuani këtu, të kësaj zone. Të kësaj zone. Falenderit. Kemi gatuar një mish në hell. Kemi gatuar... kemi përgatitur byrekun. Mesnike. Mesnike. Që është me të brëndshmet e qingjit, me pak qep, me pak oriz dhe me dy pet. Një gjë shumë e shpejt që mund të përgatitet shumë mirë dhe në familje tuaja, por që e gjejmë këtu në çdo kohë në këtë restorant. Gjithashtu dhe mishin me spinaq, mishin e viçit me spinaq dhe me pak fare oriz. Këtu veç këtyre janë salata të ndryshme dhe janë akoma pjata të tjera, receta të tjera që përgatitën. Ka pafundësisht, domethënë. Pafundësisht. Që nga të kripurat deri tek të ëmbël. Vetëm ëmbëlsira domethënë. Po mua po pëlqen përgatisni dhe bukën apo jo? Edhe bukën e gatuajmë vetë, siç e shikon domethënë kulaç. Edhe bukën e mistrit. Shumë. Që kemi mbi Tryezë dhe djathin e njom. Djathin e Lopës, djathin e Delës, domethënë se kemi gjithmonë çepte e njoma, e hudhat e njoma, e to që shkojnë ato me njëra tjetrën të fshatit. Ne ju falenderojmë shumë që na pritët. Ishte kënaqësi edhe faleminderit juve. Edhe jeni gjithmonë të mirëpritur, edhe mirë se na keni ardhur, edhe mirë se na vini gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur miq. Siç na ndoqët, pra nga fshati Ib, ne do të largohemi me një shije shumë të mirë, me një ajër të pastër të mrekullueshëm dhe që mund të drekohet ose mund të darkohet shumë mirë në këtë restorant. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne dhe ju kujtoj që nesër do t'jemi përsëri së bashku në mëngjes në orën 8:10 minuta. Miru pafshim, faleminderit. Faleminderit, gëzuar. Gëzuar.